Fjollar Ama dhe Suhel Ahmeti janë dy nga antarët e klubit të astronomëve amator të Kosovës, klub ky i cili ka dhënë jetë pas 43 vite observatorit të Prishtinës, që ishte themeluar më 1977 nga një grup i njohur si hulumtuesit e rinj të Kosovës. E të gjithë ata që kanë pasion astronomin, ky vend do t'u mundësoj të shihni më shumë se hënën dhe diellin. Pe 2018-ës ne kemi avoku që mi u rikthy qytetarëve observatori saj astronomik. Edhe në vitin 2022 kemi rihap falëndimes Komunës Prishtinës dhe misionit të Kombëve Bashkuara në Kosovë, edhe tash po shërben si vend takim i astronomëve, të pasionuarve të astronomisë që duan astronomin, po vinë me vëzhgu hapësirën dhe kozmosin, me teleskopet me të njëjtë cilat i kemi në dispozicion. Kupola, pra origjina asaj është pi Amerikës, ka qenë një teleskop i vjetër që i ruaj me shumë pasion. Kjo rrotullohet 360 shkallë, dhe këtu poshtë kemi bërë një mozaik të sistemit diellor, ku vazhdimisht kemi vizita ndryshme nga qytetarët që janë shumë të interesuar për me ditë më shumë për universin. Nëpërmjet këtij teleskopi mundemi me vëzhgu diellin me filtr diellor. I shohim një ola diellore, pastaj natën, hënën, planetet që janë Jupiteri, Saturni, Venera, Marsi, ndo një objekt tjetër që lorë, që është mjegunaja Orionit, Plejadat, pra galaktika Andromeda, dhe këtë pra koka teleskopit ndodhët këto, që këto njërë automatike kjo i gjenë, ose me navigacion ja jep koordinatat, e koordinat edhe pi kompjuterit, pi tabletit, që nëse dojmë e shku të një planet, mi aftën me një prejkje të butonit dhe kjo vetë me thane shkon atë ku na dojna me shku. Kjo e ka pra algoritmin e vetë që i din ku janë objektet qëllore, se para se me mi kërku ato, na e kalibrojnë ato, e gjejmë yllin polar e tjerë, edhe në basë pra vendit se ku është teleskopi, e levizim edhe kupolën. Edhe kjo tani ka sistemin tracking, që e ndjek vetë pra që atë objekt qëllore, e nuk është njërë manuale për me lëviz të në kohën, përshka kështë është ma e letë dhe pra është, se dëmës ku përka vizitor shumë, po mujnë me vëzhgu pa e prek në stop teleskopin manualisht, që shë kje ndjek vetë njërë automatike. Si pas fjollës e Suhelit, interesimi qytetarve është mjafti madhë, prandaj edhe e bëjnë këtë punë me shumë përkushtim. Po, interesimi qytetarëve është shtetë i madhë, sidomos të këto eventet që kemi fillu tash, eventin e Hënës, Saturnit, Jupiterit, është goxha interesimi madhë prej pjesës qytetare. Gjithashtu kemi edhe një interesim të jetë madhë edhe prej shkollat. Fëmijët janë ata që na vizitojnë kryesisht ditën dhe na zakonisht rezervojmë dhe lëna termina me krejt gjitha shkollat e Kosovës, duke përfshi prej moshës 5 edhe moshat ndryshme. Pra, është një vend ku nuk kemi dallim në as mosh, as kujo, kemi vizitor që janë edhe shumë të vjetër, edhe kemi vizitor edhe teatrin, pra që shenë fëmi. Edhe... Gjdo ditë javës. Po, gjatë ditës kryesisht na funksionoj me rezervime, pra arsye se pjesa e stafit mundë me qendu në trajnim, kështu, e zakonisht ditën funksionoj na me rezervime, pra shkollat kryesisht na vizitoj, e në mbrëmje kemi eventet e hapura, ku mundën marë që tërtarë pa problem, vitëm vinë këto edhe pastaj këto e kanë mundësin me pa dhe më njohë me punin edhe këtë ekipën tonë. Krasim e vitin 2014, ku kemi themelu si organizat, tash ka me në vërtet mjaft interesim, sepse gjithë janë kurioz me ditë për hapësirën dhe kozmosin edhe për gjithë shka që në rrëthan, edhe doj me shiku, me prietu teleskopin, që është me shiku në përmjet teleskopit, që na e kemi një motë tonën, wow, që për shtypja apare qytetarve kur shikojnë me teleskop, është wow, se me të vërtet nuk besojnë që qka përshojnë, mi për nga njerë me ndojnë që kemi vendosë në një video ose projekcion vranda, teleskop, mi po ne mundume me ja vërtetu që nuk është ashtu, ka edhe aplikacionet ndryshme në ditën e sotit, cilën e të regën ku reale se ku ndodhen objekte qëllore. Për kaq kohë sa ka zhvilluar punën këj klub, ka arritur që të shkrep edhe fotografi shumë interesante.
Njona pi fotove është pra një djelin kër kemi qenë të fotografu edhe ka kalu një avion, një ose një aeroplan, ka kalu transit edhe ato kemi, pra është një andër i një fotografit me kap aeroplanin këto momente ose në ato momente tila. Gjatë mbrëmjes në orët e vona mund të vëzhgohen planetet të ndryshme. Se vërtet që na gjatë ditës nuk mund mi pa planetet, pra gjatë ditës bëhet vetëm vëzhgimi i diellit. I kemi disa metoda që përdorim teleskopin solar, syzet solare. E gjatë mbrëmjes na kemi pra kryesisht fokusuar te hëna dhe planetet, sa ato janë pra që shihen më së shumti. Por nuk është vetëm kjo e kryesore, kemi edhe organizime të tjera, na bëjnë edhe kampa astronomike, ku i kemi disa teleskop, ku njëri prej tyre është këto. Është 6 metër, është teleskopi më i madh që e kemi dhe këto e marrim me vete dhe mundim me pa objekte më të tjera qellore duke përfshi galaktikat, yjesi dhe gjitha objektet e tjera që nuk mundim i pa prej qytetit Prishtinës, për arsye se na pengon light pollution ose ndrita të qytetit, ndotja e ajrit, të gjitha këto, ndërsa në një vend malor, si për shembull malet e Sharrit, Bjeshkët e Nemra, kemi mundësi me pa më shumë yje, më shumë galaktika dhe objekte të tjera. Jo, na kemi bëjmë tirin edhe për qytetarë, mundën më arë thjesht të pasionuar të astronomis, qytetarë që kanë qef me arë me nga bashku me neve edhe me rritu të njëtën kohë me teleskop. Shumë edhe një teleskop tjetër? Po, kemi një teleskop tjetër, është teleskop që përdohet edhe për rritime, po njëtën kohë ka një karakteristik veçan, se ka një kamerë planetare, pra kjo është koka kamerës, kamera, koka kamerës, ku me pektin zerim e imazhe fotografi, ku të njëjtën ku jemi edhe të rritu. Gjose jemi të rritu përshamë një planet, neve që e vendosim koordinatat, a i të njëjtën ku edhe bëm fotografin edhe ne të nku e një mune me rritu pa problem. Gjithashtu i kemi edhe disa copëza, janë copëza meteorit të Marsit edhe të Hënës. I kemi pra dhërat për disa astronomëve të huaj, edhe ruajmë kështu me shumë pasion. Edhe rëndësishmja jonë, kur na bëjna evente dhe vizita, është se duhet gjithmonë me pas parasysh kushtet e motit. Pra kemi një stacion të motit, atje më nalë të kupola jonë. Edhe këtu me këtë aparaturë e shojmë që janë kushtet e motit, a ka re, na të rëgën temperaturën aktuale, na të rëgën rezatimin ultraviolet, na të rëgën sa ka me pas reshja. Edhe në qovë se e shojmë që 80% mundet me qenë për vrancia këtu na e dim automatikisht që çadit ka me pas rreshtë shiu. Edhe i shohim ka frynera gjitha këto që janë rëndësishme për neve se na kur të kemi temperatura të ulta dhe rre vrancira shi, nuk mundem me vritur kur gjatë pas rrat që shihen. Ndërsa gjithmonë kemi dëshirë me kanë muti i këtjallë edhe qytetarët mundin me ardhë pa probleme na vizitu. Si që përmenda, gjatë ditës pra bëjnë avritimin e djelit. Pra avritimi i djelit bëhet në metodat të ndryshme. Së pari fillojna me disa syze solare, ku e shohim djelin në mënyrë direkte, se dim që na pengojnë shumë rrezatimi i dritës edhe i djelit, edhe pastaj përdorim këto syze që janë të jetë të sigurta dhe e shohim djelin direkt. Gjithashtu përveç syzeve kemi edhe një teleskop solar që përdoret është i veçantë vetëm për diell, me këto nuk mundi me pa kur gjatë tjetër poshtë diellit. Edhe është një teleskop që ka një përbërje me hidrogen edhe helium, që e mundson me e pa diellin në mënyrë sigurt pa vendosur ndonjë filteri. Se gjithmonë kur dojna me vrejtu, diellin duhet më siguru që teleskopi që është, ose duhet me qenë pra solar, ose duhet me pas një filter mbrojtës, se mundet drita me na vërbu syrin që ose shikojna pa filter. Që mu i shamët për momentin, me edhe me regullu, me pa diellin. Djeli që shpërshihet pas ka shpërthime, turbulencat të shumëta, duke marrë parasysh temperaturën e lartë që e ka, edhe gjithashtu po mujmë ja vrejt disa njolla djelore, që janë pika të zeza pra shpërthime që ndodhin momentalisht në djeli. Janë normale këto? Po, janë normale, se edhim që temperatura djeli të shumë e lartë, edhe ajtë të nkuën bën shpërthime, edhe një fenomen shumë i normal që mundu, por fatmirësisht e kemi fushën magnetike, ajo që na mbron prej tyne dhe nuk e lejon që me depërtu në tokë me shkaktu problem ose me shkaktu vulkane diçka tjetër. Puna e klubit të astronomëve amatorë të Kosovës nuk përfundon këtu. Ata janë në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Arsimit në kërkim të talentëve të rinj, si dhe në përkraje të shkollave.
Kemi një projekt dhe me Ministrinë e Arsimit, cilën jemi tu implementu të i gjithë të nxënës me aftësi dhe shkallësi të jashtëzakonshme. Tash sot e patëm një vizit nga një shkollë, pra mui me thonë vizitorët ma të këndshëm që i kemë janë nxënësit, që o që janë me të vërtet kurioz mas hapsirës, edhe na bojnë shumë pyetje interesante, cilët nga njerë dhe na kemi problemi u përgjigjë, kështu që ata jenë ardhmja jonë, edhe ma shumë na investojnë pra të fëmijët tonë, se na këtë kohë, kur kemi qenë se ata nuk kemi pas këtu mundësi, unë e gjithmonë e kom dashtë astronominë, mi po nuk është që i kom vrejtu në hebi teleskopit kër kam qenë i vogël, sepse s'ka pas kusht atëherë, sepse gjithë lënda astronomisë në përshkolla tonë na mësohet vetëm në anën teorike dhe as pak praktike. Që na shkojmë edhe në përshkolla, trajnohemi edhe me mësimdhënës ndryshëm që shumë i përdor mjetet astronomike, se disa nga shkollat i kanë teleskopet, mi po nuk kanë një uri praktike që shumë i përdor ato, që na mundohemi që me shku edhe mi ndihmu. Po ashtu, këta antar kanë bashkëpunim të ngushtë edhe me astronom e klube tjera në përbot. Po, ne jemi pjesë e Astronomer with Borders, pra jemi pjesë e grupit astronomet pa kufi, jemi të ESA, të NASA-s, jemi pjesë e tyre dhe të në kohën shkojmë jashtë, bëjna vizita ndryshme, bëjna trajnime atje, dhe ata njëtë në kohë vinë Kosovë, na vizitojnë edhe knaqen me punën tonë që e shohin. Observatori i Prishtinës është i hapur çdo ditë deri në orët e vona. Gjatë vizitës duhet të bëni një pagesë simbolike, e cila shërben për mirëmbajtjen e tij.